Përmbiza që lëshon bylbyli, gjuha shqipe më shungullon. Përmbi erë që jeb zëmbyli, pa da zemrën më angushlon. Ndërkom tjera, ndërdhena tjera, ku e shko jetën tash sa mot, veç për ty mbre zemra e mjera, e prej malit derdi lot. Një këto gjuhë që jam të unije, janë të bukra me themel, por prap kjo, si djel pa hije, për mu tanave ju del. Gegetosk, Malsi, Jalia, janë një kombë muta zduron. Funde maj një ashtë Shqipnia, e një gjutë gjithë në bashkon. Qoftë malku kush qetë nga trime, ndër këto vlazën shoq me shoq, kush e danë me flake shkrime, çka natyra vetë për poqë.